Rikthehemi në studio për të folur për një formë shumë interesante të trajtimit të problemeve të ndryshme, duke filluar që nga lëkura deri tek problemet më serioze të shëndetit tonë që ndonjëherë edhe e kemi shumë të vështirë të kryejmë ndërhyrjet apo të realizojmë të gjithë procesin e shërimit. Nëse do të thoshim që shushunjat mund të bëjnë mrekulli me trupin tuaj, ka shumë njerëz të cilët ndoshta janë skeptikë apo nuk e besojnë. Megjithatë, të faktet tregojnë ndryshe, faktet tregojnë që ka sot një stër sëmundjesh të cilat mund të kurohen në formën më të mirë të mundshme dhe njerëzve t'ju shpëtohet edhe jeta. Unë kam nderin dhe kënaqësinë që të kem në studio zotin Skënder Gazheli, mirë se vjen. Nderi dhe kënaqësi që jeni në studio. Mirë se vjeta. Ky emision që zhvillohet sot, fala saj Denisës, se të them të drejtën. E përshëndesim Denisa Çerman, kur se unë 6 muaj pa ta dhënë para, edhe më shumë Vision Plus, edhe që nga atë kohë nuk kam pranuar. Dhe Denisa të bëri të vije sot në studio. Disa herë, edhe u bë se bëj që të falenderojmë që pranove festën. Jam shumë. Është kënaqësi për ne. Edhe unë kënaqësi është sepse dua të jem me njerëzit, pa aq sa kam mundësi. Aq sa keni mundësi. Ka një kërkesë të lartë doktor sot po për trajtimet me shushunjat. Shiko, unë po të rregoj një rast. Tani kohën e fundit, s'ka një muaj, një djalë nga Amerika, më ka ardhur me ekzem në fytyrë. Po ta shikoni, me ekzem në fytyrë. Po ta afroq, urdhoj, kam hojëdhur, bona një tre seansa, u bëmë më mirë, por ka nevoj prapë. A ishte student, duhet hikte dhe tha, unë sa të maroj, do më hanë vi pushimet, do vi të vazhdoj prapë. Ekzema nuk ka shërim në asë i vend botës. Vetëm ushojzat janë në gjene për ta shëruar. Pra, dollëm të po themi smundja e pare likurës si është ekzema. Smundja, pa me që the smundja e pare likurës. Smundja e pare likurës që nuk ka shërim në përmjek mjekësis, kushdo pretendoj, vetëm mashtron dhe gjenjen. Se, është një infekcion që ndodhet në gjak, dhe në qovë se duke qenë smundja e likurës, duke bë me pomada, nuk ka mundësi të luftohet infekcioni që është më në organizëm. Zhbohet, kjo e lufton. Se e lufton? Kjo duke marë gjakun, duke hedhë hirudinën, hirudina i e mundësi të zhduki komplet infekcioni që është në gjak për diagnozën ekzemës. Por ekzema ka një gjë, nana që kanë ekzemë dhe në qovë se i lindin fëmijë gjatë kohës që i kanë ekzemë, e trashigojnë. Ekzema është edhe e trashigushme, sepse ndodhë kjo që të tashë. Kam pasur nana, që i kanë ardhur, dhe fala saj pune që u kanë bo, ka pas një fmi, më thanë nuk bëj fmi ma, se më kanë thonë mjekët, je me ekzemë, lini me ekzemë, edhe fmi në kështë me ekzemë. Dhe kjo është një problem shumë i madh, apo jo, doktore? Shumë i madh, shumë i madh. Edhe të regonte, ishte në bankë, punonte, thonë nuk kam da njëherë me burin, se shi si kam durin. Plejt, ishte gjakë. E shbësh, mu dhe shumë seansa, që ajo falë zotit, ajo u pastrua. U pastrua komplet? U pastrua komplet. Ja urdo, kam edhe për vetën time. Të ditë, jo për ekzemë. E vërtet. Për sëmunit të tjera. Për një dhime kraun, për një kolesterol, për një hipertension. Do t'i marri me radhë, doktor. Me radhë, tani folëm do përgjitë. Me që se jemi tek djali, jemi tek djali, i cili ka ardhur nga Amerika, thatë për të bërë këtë shërbim tek juve, si funksionon? Funksionon? Si bëhet? Merën shushunjat dhe vendosën në fytyrë, si është proces? Pa tjetër. Këto jenë ushojzat, urdhë. Ja, ka dy këtu për shemë. Këto, njëherë në radhë parë pastrohen disa ditë. Dy javë, 10 ditë, nësi merën nga kneta, duhen pastruar, sepse kanë edhe infekcione që kanë jetuar atje, bile edhe dy javë ti bosh, mirë është. Si pastrohen? Pastrohen vetëm me ujë pa klorë, se po të ketë klorë mrena këto ngordhin. Atëhere, meret ujti, lehet 28 orë në gjenje që në një kabanosi që kamu, lehet hapur, dhe delë klori. Duke dalë klori, pastaj është e favorshme që filloj pastrimi këtyre. Gjbohet, kur pastron dy javë, mas dy javë është e në gjenë për të hedhur. Hedhja mund bëhet edhe me dorë, edhe me pruveta, gjindet veni, përcaktohet veni ku do t'i hedhish, qovë se ka një infekcion. Për shemot, infekcioni është po e marrë me recipela. Recipela fryet kama dhe kryohet një skuqe, aty ku është acaru me ma shumë, aty duen hedhur. Kur ka probleme që... Më pas ato në gjitën me lëkurën. Në gjitën me lëkurën dhe ka një veti... Thithjen e gjakut. Ato nuk ka mundësi të hiqen më, në që pëse, zënë, pëse, është ka ngullu kokën dhe ajo desa të mbushet me gjak, nuk hiqet do të. Nëse do me heqë, mund përdorisht profume, kolonja, gjera tila, se vetëm ato nuk e dorojnë edhe bjenë. Kur do mi heqë
para se me maru procesi. Zhbohet, unë një herë natë parë po i flas njerëzve të smurët, gjithë qytetarëve këtu, se mua më kanë ardhur nga Amerika, nga Kanadaja, vinë nga njerëz nga Italia, vinë me diagnoza të ndryshme, por rëndësia këtyre është kjo. Një herë për smurët e likurës. Psoriazia është kancer në likur. Është shumë e vështirë me shiru. Edhe ushojnë zatë, kur ajo bëhet kore e fort, nuk e qajnë dot. Duhet ta kapish në më fillestare, pa filluar ajo. Kurse ekzema nuk ka gjë, edhe 20 vjetë me qenë, edhe 20 vjetë ka marrë, më ka darë një grua, ma shumë seancës ajo shëruar. Shëruar. Ekzema, të gjithë këto që po një gjojnë këtë emision, mos kërkojnë me pomada dhe me kremra të shëruar, vetëm në sajtë këtyre. Te e kam ligjuar dhe në internet që kemi zgjidhë problemet në internet edhe shkenca e vërteton. Sepse është në gjak, nuk është në likur. E vërtet, e vërtet, doktor. Çfarë ndodh me shushunjën pasi ajo ka mbaruar gjithë procesin e thithjes në gjakut? Nëse ajo ka mbaru procesin e thithjes, ajo bie edhe hidhet në kanal. Nuk është ma e përdorshme. E përdorshme. Se duke e përdorë, duke e marë të ushojnë, si ka marë infekcionin e një orë, një të smuri, edhe me hedhë me një të tjetër, e banë edhe ati një dhe infekcion. Pra, kalon infekcionin nga një tjetër. Kalon infekcionin, e para, dhe dyta, hirudinin që ka, kjo e hodhi. Ska më hirudin, është e pavlefshme. Pra ndaj, mos se kam një gjua, jo kam një gjua, nga eksperienca, kam mardhu njerës që nanat e saj kohe, kur nuk isha, edhe unë nuk isha dalë në pah për t'i studiu këto, e menin, i hedhin dhe i manin prapë. E hedhshin gjakun edhe hedhshin prapë. Ajo nuk vlen fare, ajo sa me trup i me gjakun organizmit, është e pavlefshme. Ka dhe një jo tjetër, kanë pas metodën, hedhshin ushojnëzat, bite ushojnëzat, edhe lenit të dilë të gjaku, po e gjak e kalon të nanemi, kanë që shtroshën dhe në spital. Edhe kjo nuk duhet përdorë, edhe nuk duhet përdorë. Në momenti që i binë ushojnëzat, me pamuk të pastër, vehen, lidhëm një fashë elastiku, edhe aje është mjaftushme. Është mjaftushme. I gjak derdhjes. Sigurisht që problemet e lëkurës janë ato që trajtohen nga kjo metodë, por profesor juve thatë që edhe kanceri trajtohet në pjesë të ndryshme të organizmit. Mua më ka ndodhë diçka, në është ta perendia, Zoti me më dhanë edhe një farloj eksperiencen përsa i përket diagnozëve, kishe një dhime dhe mballë. Shkolla ke një mjek shumë i mirë, profesor, pedagog, edhe unë e kam shumë mirë. Tha Skënder, tha nuk ke gjo, pa bë gargar, tha se ke mishat e dhamve. Se po të më shë thanë, bë një radiografi, nuk do të kisha shku në atë gratë. Infekcioni që unë kisha u zhvillu, në atë kohë a i filloj dhe antibiotik ishte pa mundur. Në fund të qelëzës u bo një infekcion, një matë, dhe a i u skandalizu, u dërzu. Më mori më qoj një institut, ati ku punon të me pedagogët u konsultu, me banë analizat dhe dole me kancer në grypë. Ato që më njojnë e din, unë po jo të regoj se nuk është nëjë gjojë madhe se po jo të regoj, vetëm duhet të regoj për t'i bin njerëzit ku shosh, u shoshza. Dhe unë kur mora vesh familia, mitë, fikë, misë, shokë, fillun duke qau se duke... është një moment i rëndë dhe i vështirë. Unë i thosha, nuk kam gjë, se dikur kisha shërua një smurë, dalë në sanatoriumi me kancer në mushkëri, dhe fillova terapin e ushojnëzave duke i futu në pjesë të nërishme, aty ku unë konstatonja që ishte infekcioni. Bashdova kështu, njëri nga dijem të jeton në Rome dhe me vume kam gullje matë madhe të shkonim në Rome, amon, babi, amon, pun fare shkum edhe ato than që është me kancer në gripë. Aj mjeku me tha, qëfar ke bë, aj pedagog, profesor, i tha djali ushojnë, ke bë shumë mjeku. Të betohem, nuk kam njëtë ma te përsa 10 ditë në spital, sepse aje vazhdo të bënd të jate efektin e vetë. Por për fatë, unë përveç asaj që me ushojnë sa, manja mjallë qdo ditë në gojë, edhe mjallë ti ka veti shërruset të të mrekullushme. Të mrekullushme. Edhe unë gjatë 10 ditëve mu pasru, një ditë në mëngjes ku erdi djali se familje në rjeton në Romë, thash një gjë mërbirë, thash shifet. Ko hikun, thamë, hikun, thash. Shkoj i thatune nuk pranonin ato me në rruga spitali, se kishin në program të bëshin një kinoterapi. U dash,
më bën një gjys ashtu, një tik, edhe kjo ishte gjithë ajo mrekullia. Të mendosh që edhe sëmundje të tilla kaq të rënda trajtohen me të tilla procedura. Tani, un po flas për gjirin. Po. Kanceri i gjirit që është kryesor sot që vret njerëzish në formë të përgjithshme. Kam dalë nga Vision Plus para 6 muajsh. Pa shkuar në zyrë, preka punën e kancerit në gjirë dhe një zonjë me merr telefon. Jam një smurta, më kanë caktuar për të operuar. Nuk kam para, tha. Për kancerin e gjirit. Kancerin e gjirit. Jam në gjendje të vështirë. Të lutem dhëni mosh. Vjen ka radio televizori, takohem me te, e shikoj, punoj me te, por ka dhe nga ato këte po të rgoj një ras abuzimi. Ja hodha duke menduar që i kështë thonë mjeku ke kancer. I hedha seancën e parë, vje, nuk shë divizu. I hedha seancën e dytë, nuk shë divizu. Kur e kontrolova mirë, a ishte dhjamore. Mendoj edhe të tila raste ka. Ka abuzimet ke baba. Edhe i thash, hik moj bi, se ti s'ke asë gjatë. Dhe kjo është për të ardhur keq. Për të ardhur keq. Kurse me kancer një kipa, saj kam rjaste të jasë zakon që plot disë se kam 52 vjetë që punoj. Zboj, një plak një 70 ca vjetë që po të regoj të kone fundit, ajo nuk të regonte, ishte bo një, sa një kokë rarë në gji, edhe kisht aty në palat të birin e kishte shok djali, nuk i të regonte, më në fund u dytyru të regoj, e silin ke unë, ishte bo si kore, nga sytjene e kështë e vrarë, si kalo. Mu dash me fillu pun, me 3-4 seansa, po thuj se e hoqja komplet 100%, ajo me atë qift madhë, shkojnë Gjermani, ne të ke goca një 3-4 muaj, erdi prap, ajo se ka parë më nësi. Asë njerë. Asë njerë. Rastet të tila të qubitshme e vërte. Kurse një tjetër, me kancer në gjinë, që ka, mu po them se ka një aktivitet që e njojnë të gjithë, vjene nga sanatoriumi, mas jenë një shoqa vetë, dhe nuk me të rgojnë. Aman. Diagnozën. Unë fillova të punojsa, i hedhësha qdo vit 60-70 copë, me seansa. Ajo duke punuar, dhe unë merë një analizë që i bënda ajo dhe shifësha i rezultatin shumë i madhë. Më në fund aja rriti me shku në Gjermani për punë të sajë. Ishte bë analizat, dhe i këshin thamë, s'ke asë zjo. I këshë dhanë epikrizën, a e shkoj për aktivitet, po nuk burë të thëmë se dinë. E vërtet, oke. Nuk duhet të nëzjenë pa. I këshë dhanë epikrizën, i këshë thamë, që ke bo? I këshë thamë, qëtu. I këshë thamë, se s'ke asë zjo. Një rast tjetër, një punoj se jonë në punë, se unë edhe djali ka një profan, edhe unë kam një biznes të ndërtimi. Asaj kishë një dalë, një nishan këtu, me mjekët i këshën thamë për ta heqë. I thash, pa, përdo, shojnë, djali e siguroj për të shku më e operu në Vjenë. Edhe thash, nuk do ikish në Vjenë, pa ti hedhëm, desh pranojnë. Ato i zunë referet asaj. Ajo që kishë e bëla, i kishë e fotografuar me celular. Shkoj atje, u paracit mjekut, i tha mjekut që në këto, pika, i tha, i tregoj atje. Në më hanë, që i kështë e marrë nëzë. Tha, unë do të operoj pa lekë, tha, vetëm të maja apështë të fotografoj këte. Ka që rëndësi, tha. Është një proces ka që rëndësishëm, është ka që rëndësishëm, sa bota e vlerëson jashtë mase. Si procedohet? Sa kohë duhet që ato të thithin gjakun? Sa kohë nëse ne i pozicionojmë në një vënd që e kemi probleme? Ato në qofë se neve i lemë ato të i hedhim për atë diagnosi i ka, ato bjen vetë. Bjen vetë, pra duhet të presim dheri sa të bjen vetë. Do të presim dheri sa ato të ngopen dhe bjen vetë. Sa shkonë këj proces? Ka rase gjytësore, ka rase një orë, ka rase më shumë, mbaret si tjetë edhe organizmi i njeriut, por dhe si tjetë koha. Duhen kohën e përshtatshme, duhen temperaturën e përshtatshme. To zakonisht hedhen e maj, qëshorë, por unë i hedhe dhe në mes dimnit. Kryoj ambientin ku punoj. Hap ka ato kaloriferat, ndropset, bën një temperaturë që duhet i është në konë që është qeshor maj për shemën, edhe ato punoj shumë një. Edhe përdor dhe ujtë të nëzet, ujtë të vakët. Për kamët që jam poshë me ujtë të vakët, ato shpërtejnë, sepse gjenë ambientin, temperaturën që ato duhet. Dhe kjo është mëse e vërdet? Kjo, atëhere bim, me pambuk, me një pasho, asë i gjotë tjetë, s'kanë. Êshtë i dhimë shumë? Të dikë, ka një njënë nga pamja dhe t'i shikosht duke unë të duke në vështjera. E vërtetës. Po, gjithi që unë i kam hedhë në gojë këto? Për zotin mërë. Deri aty, profesor. Pse?
edhe për mishat e dhamës. Më ka ardhur një shkrimtare, që i kishin thënë për të hequr dhamët, se i kishte komplet me infeksion. Gru shumë e fort, njihet në opinion, pas dua ta them. I hesha u shoj hut, thonte. Arriti që unë ja hoqa atë infeksionin, sepse këto janë për çdo infeksion që ndodh në organizmin e njeriut. Me trompoz në sy, sidomos edhe syu, trompoza, ose glaukoma, tensioni lartë, e jep efektin në moment. Se, këtu është një pikë, kam edhe për vetën tim, unë jam 80 vjetë, shikoj pasyza. I keni bërë të gjithë këto procedura edhe të vetja juaj? I kam bërë gjitha këto edhe për një farloj eksperiense, po dhe mashdashëm, edhe mashdashëm. Edhe i hedhë këtu, këtu është një pikë. Këto, duke hedhë u shonjës atu, komunikojnë me pjesën e mbrapa të syut. Kjo lishon hirudine. Kur syu ka një trompoz, ka një hemoragji cerebrale, kam pas një rast tani kohën e funit. Kishe shku, kishe ne 4 orë në spital. Spitalin Amerikan. Nuk i qimë, bish një erë. Kam shuja, kam hedhë. Ajo duke marë gjakun, i pasron të komplet pjesën e bartë të syut, në nesmen, i pasru syu, i bojë dhe i parë. E qudisme për e vërtet? Eshte qudisme. E vërtet? Eshte vërtet. Është çuditshme, është e vërtetë. Cila kanë qenë rastet më ekstreme që keni? Kjo e njeh gjithë bota. Në Kanada punohet me ushqyesa. Ti tamburi e njohin të gjithë, ka qenë një profesor, domethënë që ka dhënë emër, atje është pedagog, më tha, Skënder, do vish sa të bëjmë një studim në Kanada ta. Po, më li thashu, me shpenzimet e mia, por edhe atë e kam mikë, edhe desha të bëjt një studim. Kur shkojnë në Kanada, i menin ushojnëzat nga Rusia, nga Ukrajina, se Kanada është ptofë dhe nuk ka ushojnëzat. Dhe punonin në klinika, jo këshu si punojmë në Shqiptare. E vërtet. Por në klinika, ato ja marin hirudinën, e bojnë me injekcion, po rezultatin ta erdi vetu në takoj as 50%. Nuk është i njëti nëse mere direkt, doktor? Një në gjithë botën. Edhe në Itali përdorën, edhe në Austri përdorën, edhe në Gjermani përdorën. Cili është rasti më ekstrem që keni trajtuar dhe ka gjetur shërim me ushqyesa? Njëherë kancer mushkit. Sepse ishte në kruzë. Nëse ishte larg qoftë, po themi në gjuhën e popullit, nëse diagnostikohesh me kancer në mushkëri, të paktën mjekësia shumë pakta janë rastet të cilët jetojnë. Doktor, nuk ka shërim. Mushkëria nëse preket nga kanceri është një nga organet më delikatë që ndodhë. E pra, për ne të e ba, e ka qenë ma ashtu, më e forta. Kam një 3 vjetë me të unë. 3 vjetë, 3 vjetë, po që bojësha. Nuk e kisha këtë eksperiencë, duhet hedhësha edhe dilën dhe behartë. I hedhësha vetëm stilën maj, qëshorë, korikë, s'kisha eksperiencë. Se vjen një riu duke studiu, duke partë. Ta një hedhën kur ka dhe bori, ashtu në hedhë u shojza. E vërtet, sepse kryon një ambientin e duro. Edhe faktikisht dha një rezultat shumë të madhe. Pasaj, me kangren diabetik, kam shpëtuar, kam pa prerë me 10 ra. Ta një kohën e funit, po të me 10 ra, sepse nështë e zvadoj, po kam 50 vjetë që punoj. E vërtet. Ta një nga Macedonia merdi një me 2 kamët për të prerë kamët. Në Shkupi, kështë thonë mjeku. Kam një 6 muaj me te duke punuar. 6 muaj, binte, ka i hen 2 javësh, bashkë me të shoqët, sa që ju pasrun kamët, dhe a i mjeku i kështë thonë, a ka mundësi, që këtë pi një kafe me te, ta një fatë personit, për zotën me. Profesor, duke të sikur bëjnë mërekullit, gjdo moshë mund të i bëj larkëqof që moshat e vogja të kemë probleme. Po, u falë, u shoj zanji, i vlen ta një gjënë spektatorë. Shikuesit, se, u shoj zanji, kryminafshi 2 dhe bleta 3 janë të bekume për mu si besimtar në Perëndia. Bleta 20 km shkon zjedh mjaltin, gjej mjaltin. Mjalti është një mjetë shërus, thot Kurani, kush ha mjalt përjashtohet nga smunit e rana, ndigjonja. Kush merë qumshin e bletës edhe duke qenë me smunit shumë të rana, është një si një bombë atomike për organizmin e njëriut. Apo ja? E vërtet. Propërësi, kje propërësi, përdoret me një alkohol për mjekuar pjesërisht smunë e likure. Dhe janë të jashtë zakonshme. Krymim nafshit, ha gjithë e mani dhe je përhur që nuk është prodhon shkenca. Apo ja? E vërtet, e vërtet. U shonjë za është për këto që folat deri tani. Dhe është një mrekulli, doktor. Ajo që mundet edhe të ketë interes të publiku në këto momenti që flasim është gjdo mosh mund të abëj këtë proces? Mund të nështrohet ushojnë zës nëse ka probleme të nërështë? Kam pas rase dhe moshat vogla, për shemëll Vajza, ka narë 2 herë Vajza, më thojt në gishtat, ishte bo si mykë. Edhe
pak a shumë, nështë ajo kështë shku ke mjeket, po ishte bërë shumë e vështirë, edhe e soli e ame, e soli e ame ishte mjeket, mas disa seancës, ajo bërë mirë, po i kështë shumë të vështirë, që anë të vështirë. Është e vështirë. Është e vështirë. Në cilën mosh mund të bëhet pa problem më shumë? Tani, pa problem mund të bëhet në çdo mosh kur, kur ka nevojë për një shërim. Por, po flas të ndaj gjilin femërore nga gjenie mashkullore. E vërtet. Kur mashkulli arrin moshën 40 vjeç, fillon kolesteroli, fillon hipotensioni, duke përdorur një herë në vit ushqyesën, zhduk kolesterolin, zhduk edhe hipotensionin. Kur mashkulli shkop 50, 60, duhet të hedhë një herë, dy herë, tre herë në vit. Shkencërisht ka dalur. Për rastet kur janë moshat 5-60 vjeç, mirë është hapin gjak 300 gram në vit. Ta dorën gjakun, se është një dhurat, edhe për atë që është i smur, edhe ai që hek gjakun, rigjenerohet organizmi, prodhohet një gjak i ri. E vërtet, doktor. Atëherë, që bëhet, i vjen në ndihmë edhe ati që është i smur, edhe vetë vetës. Form të tillë. Ama kur ka dhe një diagnozë, përveç kësaj, mund të hedhë ushqyesa dhe bën dy procese. Edhe gjaku i hiqet, që shlirohet, por edhe ajo dohen diagnozë që i ka, luftohet. Kurse për gratë, për shemë, në moshi ato kanë, aman pjesën e që pastron nga ato, nuk kanë nevojë për ushqyesa. Kur ato pasaj ka arrinë 70 vjeç, 60-70 vjeç, gravet nga lindja i fryen kamët, kanë probleme me kamët. Gati kanë shumë më të mëdhaje se sa burra. E vërtet. Më kanë ardhe nga Italia, plaka, po kur kanë pa që unë punoj falës, edhe kanë qujtë një gjokë dhe vanë jashtë logike, se mi kanë sjenë mjekët herë pasere. Zhbohet, janë të mira edhe për ato që kanë probleme me kamët. Sepse kama atje, sidomos, nuk qarkullon gjaku. Duke mos qarkullu gjaku, kanë vimje, fryhet, edhe duke hedhë ushqyesa në ato pjesë që janë, shlirohet. Irudina e hollon gjakun. E hollon gjakun, kështu që i bëhet një punë e madhe. Pastaj më edhe gjë tjetër. Kush do me hedhë ushqyesa, dy ditë përpara nuk duhet të pi aspirina, se është vdekje prurëse. Nëse do me hedhë ushqyesa dhe përdor aspirinën, në një kohë kur hedhë ushqyesa, hemoragjia nuk ndalon. Se aspirina hollon gjakun. Në moment më ka konciduar mu, më ka nëra pandjeja, se së më ka të regu, i kam pyt, ke pi, jo s'kam pi. Më është dashur me hum ko shumë, sa që e kemi mpik gjakun. Ama duke hedhë dhe ushqyesa, ushqyesa në momentin sa e hedhë, a e shlon hirudinë dhe hirudina hollon gjakun. Duke hullu gjakun në dy këto elementa, ka rrezik të shkojë në spital. E vërtet, kështu që kujdesi duhet të jetë maksimal. Pasi dy ditë përpara, që do hedhësh ushqyesa, do nuk duhet të përdorur. Do të nëpreq të gjitha ilaçet që hollon gjakun. Doktor, sigurisht që ka të vërteta të mëdha në lidhje me këtë proces dhe është një gjë shumë e mirë. Pasi përfundojmë këtë proces, ka shenja, ka dhimbje, ka gjakosje, çfarë ka? Më fal, shenjat për momentin janë këto. Po. Po me kohë këto zhdukën. Unë kam hedhur. Sa kohë duhet për të zhdukur? Një muaj, për shemb, dy javë. Unë kam hedhur në fytyrë. Kam hedhur këtu. Kam hedhur në çdo pjesë të fytyrës, sepse edhe për dhjamrat që mund të ketë, e kam eksperimentuar me që dihet se nga dhjamrat deformohet fytyra, e rrudhet, e kuptan, e kam eksperimentuar. Nuk kam asnjë shenjë, po i duhesh. Kështu që ato me kohë largohen. Dhe kjo është ka dhe një gjomë, në dirë. Po. Njeriu është i smurë, ato shenja pranohen. E vërtet, nuk pyet për shenja dhe absolutisht që e rëndësishme është që procesi të jetë i plot dhe të shërohet individi. Pak rëndësi ka shenja dhe pak rëndësi kanë elementet e tjerë. Tani, po doktor. Fol ti një, pastaj. Jo, unë doja, po. Tani duhet flas. Unë nuk jam gjeni për t'i parodohen për të gjithë këto smunje, gjithë këto njerëz që janë nevojtar ju vinë në ndihmë. Unë vetëm një gjë do pranoj edhe me gjithë se jam me agjerin, dhe unë me agjerin nuk më lejohet, por për ato nën, ato gra që janë me smunjen, me probleme në gjithë, unë do bëjt të pa mundën për të ardhën. Për të ardhën në gjithë. Dhe, them edhe këte, mos u futni direkt në fikë. Fika ka shumë probleme. Mua kam pasras njëzit më të afur, njëzit më, në hanë, njëzit e mirë, kanë bujtur 13 vjetë sa shkutur, në metastazat, sa i prek ka rinur në të gjithë organet. Kurse ushqyesa, shkenca u shkenc, duke hedhë poshtë. Por ama ka shumë fatkesi, e para dhe dyta. Ushqyesa nuk bën asgjë.
provoje me ushojza. Jo ke unë, provoje vetë, është shumë e thjeshtë. Qisri është një gjinë, është shumë e thjeshtë. Aty ku është, mere hedhe ushojzat, në mes të asaj, që bo ushojzat, e tërheqë infekcionin, e zvoglon masën e kësaj, duke hedhe dhe hirundinën, e shkatronë. Hidhe 3-4 herë, shiko rezultatin. Nuk është se e pjela unë nga menja jeme. Kjo është e provuar që mund të bëhet dhe vetë në shtëpi. Herë pasere, pra ndaj, kanceri në gjithë është bo problem gjithë botën, në plasëve të më këneve, por unë të them të drejti njëri nga fëmitë më të hap një klinik, babta e finansojnë vetë, ta. Nuk kam mundësi babta, se jam moshe madhe, pasaj, vinë diagnozat të nënyshme, kujtë e aprishe, kujtë e andreqe, e kuptan. E kuptan. Pra ne, mirë është, kjo është një eksperiencë që sot shumë kolaj, Shqipëria e mesme e ka gjithë Shqipëria jonë, e kuptan, por e përdore gjithë bota. Mundoni, me gjithë ati këte që i bëna këtë tjirje, nëse ka problemet të tjela, vitë konsultohen. Me doktorin. Nëse unë i marë përsipër një, nëse si marë përsipër, t'i drejtojnë mjekut. Kam pas një rast, t'ja kështë e morë gjinë 70%, kështë e morë punë, ajo ishtë kështë e lindur një fëmi dhe këtej po jetëri. Kështë e lindur një fëmi, vizitojsh këtë doktorit dhe thëjshë një andë dhe ato, të qumshit, nuk e kapë ndot. Kur asaj plasi bomba, më thot djali, që do bësh? Bërra, thosh, një Itali qoje. E qoj një Itali, i hoj që njëri. Dhe kjo është një të merë. Me gjitha të doktor, unë të falenderoj shumë që në erë dhe sot. Jo, e kam për dytyrë. Është nderë dhe kënajsi, sepse unë e di që ju jeni impenjuar. Një në partë të të reguj se kush jam. Jam besimtar. Jam njëri human. Kam punuar ta njetën pasi shpërnëzim, pasi jo. Kam arxuar me 1 miliona. Edhe aj që ka qenë shumë i ma pasur, i kam vu të gjithë në një balansë. Më ka hedhë 100 dolar, kam tha mersit i grisa. Kanë arë nga Kanadaja, më kanë sirë, nga Amerika. Pra ju këtë shërbim për gjithë nevojtarët e keni ofruar faljes. Bravo. Tani, kjo është ajo, që unë pata fatë dhe më të saj Denisës, aji që ka marë, bëmë mirë që një marë. Dhe le të shpresojmë që do të bëhet më e mira. Doktor, faleminderit shumë. Edhe unë juroj gjithë mirat, edhe i shana me shprej Zotit. Pun të mbarë dhe jetë sa më të gjatë që të vishë në ndimë shqiptarëve. Shkoputemi pak minuta, rikëthejmë pas pak.